Nesta emisione 05 dhe jo të televizionit Festina, është dita e 5 e muaj të shenjtë Ramazanit dhe emisioni 05 në bashkëpunim me Basmarket ka vendosur që ditën e sotme pakën ushqimore ta ndaj për familjen Kastroti. Jemi në rrugën Prang Gjergji në qytetin e Ferizajt dhe si çdo herë tjetër pranë vetes kam hoxhën e nderuar Naim Rexhepi. Hoxh, përshëndetje. Përshëndetje për juve. Falënderoj shumë që je edhe sot bashkë me neve në ditën e 5 muajit të Ramazanit, na trego në pika të shkurtra për këtë familje. Tani jemi pra si çdo edhe vetë tek familja Kastrati, këtu afër kësaj familje. Neve jemi të rregull këtë familje që dhurojmë pak ushqimor dhe gjëra të tjera që na vijnë në shoqaton tonë bereqeti. Edhe bashkërisht me ju pra kemi përgjithë këtë familje, familjen Kastrati, sepse vërtet ka nevojë. Edhe ato familjet para kësaj që ne vizitum, vërtet ishin familje që ka nevoj, edhe kjo po ashtu dhe mbashkërisht me juve, këtu me 05 emisionin TV Festin dhe Basmarketi, jemi këtu për t'i ndarë ndihmë kësaj familje, sa do pak me këto pak ushqimore që keni pregatit, dhe për tonë për fund që Zotit që është përblej për punën, angazhimin që po bëni, për t'i ndarë ndihmë gjithën aty në familje që i vizitum deri tashi dhe në vazhdim ditëve tjera që do të bëjmë gjatë mujtë madrishëm të Ramazonit. Zotit që përblej, faleminderit. Faleminderit shumë. Mishë të emisioni 05, ashtu si që thash, ishte kjo dita e 5 e muaj të Ramazanit dhe ne nuk do ndalimi. Së bashku do vazhdojmë deri në ditën e 30 të Ramazanit, gjdo dit të ndajmë së paku një pak ushqimore për familjet në nevojë.